se zinë një kultivar. Fatkesit natyrore dhe... Bëjnë pra edhe pak hile ndoshta fermer ose përpiqen të bëjnë hile me produktet e tyre? Nuk i le tregu edhe. Apo nuk i le tregu. Shiko, përgjithsisht kjo nuk të lën, nuk lën sistemi me dalt. Unë thash, në qoftë se ai e ka uitur apo e ka spërkatur më shumë se duhet apo më tepër se duhet ka përdorur ujin ose diçka tjetër, ajo është një gjë që del këto tregtarët, por edhe fermerët vet, po aq më shumë edhe ekspertët, me një të kafshuar të mollës e kupton, a është për treg, a ban kja, a reziston apo tjera. Po pas nevoj për laboratorë, ka laboratorin me vete. Po kështu për një domate me një të prekur apo me një lule e lakër, ma dje unë jam ba meme për kur i thash që një kështu brokoli apo lule lakër se mbaj mën tani, duhet prekur si një nuse e re, duhet prekur me lezet për ta kuptuar nëse kjo është e mirë, cilësore dhe që duron edhe një transport dhe të shpia sa tja paracisë është gruas. Qartë.